Quindi tu per quindi che mi era messo che in costi vi uno messo mi sto meccanico sto i gro aeroplani mentre in erre me corlone dro corlone ha de poi na branda e chiude na mshel branda na aeroplan erre det na centenelte cele cele mora der Чао, не секунд пред нивес. Хайде, хайде, прово. Браво, Миро, хайде сега като ми ги е да кю. Пред, пред, ма съм шел, море бур? Съм шел, море. Каним се по фитрон, море. Ще бом река. Воу, и ту шку, море бур. Уша ти, шку, може то? Ти, море. Е, вала, он и йо. О, кю е шпекер, мрена, кю е шпекер, мрена. Кушаш. Кю е ини, мрена. Хайде таш. Преди пак, преди, ма сази, преди пак. Беш не секунд. Паш, шкоје! Лечка, чекат лечка? Кон? Чека, пред пак, сега часа ни чатар. Хай. Hello! Hello! Пред пак. Бе, ни кей кто? You are making a video, please, don't disturb us. Thank you. We are YouTubers. Чи така не? Чао, шко. Ali ure sa fort pe sigur fa ure klonk. A ke na mik me kjerë aty me anashka? Jo jo, kum, kum, e kytet na gron kështu. Në da kësejna. Ky ka... Qo nuk doktor, hajt nisja bat. Hajt hini, hini, hajt e mërë ka një qëtë në grunë. Qele. Prit, miro, hajt hini. Hini, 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 shpejt, hini. Wow. A bo be që veka kështu, kush me van qëta? Ky be... Ja, stupojka. Ky ku ndështari o të i bo. Jo jo, stupojka, stupojka. Ja di kusha ti bo këto. Ti e me aeroplan në jetë mëre? Unë e se kam qita të qatë balonin e dytë. Ua e ka qita, e ka qita. Qene qëto? Qene ti me lotiki, ma dhe, qene qene. Rritash, prit, prit. Prit, pa, ma dhe. Prit, qene tu ju. A dhe pat, ma shre. Qene tash të nëjte. Kuje, prit korlone, prit i korlone në të presim. Qene qene erda. Qene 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 q Ate që, një sukani. I sukani. Këtëro tash, qëfar sendi. Kalcona kur që vosh bur edhe këthena pak unësh. Sa fel më që mirë rëndë. Mu mirë rëndë. Tona na nëllët në i qeli këto edhe gjuhëm. Me kjerë, a gjuhë me kjerë tani? Jo jo, prit, kur të shkopet këj ka një grona pak gjatë të smajtës puna për mena asine. Ooo, ka në qëtë nëllëte. Ma këni hipë. Ka në qëtë nëllëte pu. Pretri që shto Qikaj të buhë, që shi Kuku O, orë ashtë O, të buhë shtetë O, po Drito, pak drito Jo, jo, sëra kur kush Unë në taja, mëla Bo, unë në taja E, prit, atë ta shkojmë korlone edhe e ndriti Atë mi shtu na në fund E ti shko të nelte edhe tona veç ja fut të poshte Adin të poshte ja fut Hajde që të rini. O, bo shko qa shumë të nelte. O, bo shko qa shumë të nelte. U qërë ja ta dy të ra, aty në qësh. Ka jena kështu apo në vedin? O, ta shumë të shku të poshtë. Qëtë edhe për shkoj? Futja të poshtë, tash. Hajde! Hajde, ka në është. O, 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 na qite. O, më qite jashtë. E dhe mush. Jo, be. O, Allah, më qite jashtë, e. O, shit. Hajde dhe nera, apo bojme Po po edhe Qena parashuten Edhe une, tash Ajde përshkëm, aje Skodert kjo pjesu bo mi Se morim edhe njëre Hajde po provojme edhe njëre Hajde Hajde mërmo Erdhëm, erdhëm Lejnë gjyrat po është zote Erdhëm Kupu ta brena Kupu O qenë, ma qenë, ma qenë Qenë jam mërë dherën njëre Në më thasë, në këtë vjetë Ku? Kur kur së të vjetë, që ka burë Së të vjetë Kur së këtë e... O, që graviti zero! Po jena kështu? Kuku! Qa ka bot? Kuku! Graviti zero, s'ka... Kështu ke... Kuku da si ti ashtë e... Wow! S'ka o boma ashtu? S'to bën ashtë me kjerë me... Hipni përmi balon. Me fë 2. Edhe hipni me kjera, nalt. Përmi balon. Me fë 2. Fë 2 shqit, rëse? O, në gjyren aeroplanit për janë drënë kanushi Bane, bane E ku, e ku që me lona qëpar? E ku që qësh duhet Djetë kush, djetë kush si traktori jam, djetë kush si traktori Vesh pak, shtë me janë drejsh Kohën, morning
ku saj folë që shtu ku që zi ku që zi pelo është që e kemë mos o pulë që aeroplan bërë në prishet ku që zi e stolismurin e une po du me hypë mbi aeroplan a po vini edhe jo burë une hypa për mija për ime a? O që veç ka dale pak poshtë që shtu që edhe pinojim që ta që A e ta shypin drit, kush mbet? Ak një ipkej Qu aeroplani? Ku jeti e drit? Qysh? Qu aeroplani? Qysh e qu aeroplani po vo, shetë fot Valla në qu Ku jem arë? Jo valla nuk ka arë Në për mi jem shtu Qo kjo me traktor? A ta gjithë Për mi jem A për njës e zan? Rra njoni, rra njoni, game, më sra e zin Jo valla në sra për kush Kush sra, a des? Groj A një mirë Po po jena të jep, qka pe? Korlone jepi pak ma shumë të nelte, jepi gaz Mena jasht U qka pe? Uli jem jasht për ndajte qafa, mos shty shumë Korlone mos shty shumë kukuna qaj valo A mos shty mos shty korlone Fal Mos shty mor bur? Qem tu të shty? Qe tash jo A mu grej manat? A kukuj svar djelje Rodi kusha, hajt, hajt, s'ka të ndra shuki Groj E i gjall Po unë jëm gjall, nëllët jëm Traktore jam zbjen Ka jeti e drejt, nëllët a Qështu as kusha? Nëllët ku ma qëtë se jeti Unë jëm gjall Rok, rrëtështë A, po du me mërtullu të asha? Jo, jo, po të shpërkëm ka qyteti, ani Hajt, hajt, qërka qyteti Tjef, Karleon e dull Disconnect Disconnect, skota, tate Ua, rosh, rosh, rosh Ode, ode, kadi A, ku jom të mbojte e? Ua, rosh, rosh, rosh Ka fuqi kuj, ja kom bo bust Se i shoka her Unë jom bet një vend e 268 nuri të shku e Ra, ndrite 250 nuri të shku O, po, po, uli, uli pak, uli pak Uli pak, drito, drito Qish po këse A i mirë Po mirë Po të qofë të nalti Kuhu, shku Alla gjall ja? Gjall, alla A i më nalti 250 Qish dush? Se më të jep Po e për pjesë më shkojsh ti O, unë e veç gazin të jep, veç mëse qka për shumë të nalti Më qoj më bire Më është atë shumë nëllë Më se po duhet në atë O, është e të mund me hypë qysh A se po hypa? Jo të fritëru, së po është me hypë Dëshem për hypë Po ka të për më shkop A të shkop anë O, o, për të më shkop Ja, pështova, pasha zotë në krauk O, rosh Rosh Ah, kani Rosh, free fall Unë hypa Free fall Ali, a qka banë, banë Qka banë, do më thonë mu transferu të one Teleport Teleport, teleport Teleport, shkojmë edhe njerë Ajde tash po provojmë me këta motora që jë ndalë Ajde po, ajde po Po, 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 më më sëpse, që po nisit Shuk jo shofer tash unë me kani një Lidhë unë një Shizin, shizin, trust Më mërë se ja shkopim këto Kroj O, shok, ja shok, graj Jo që atë shumë nërë Graj, graj Jezë më së danë Jo që atë shumë nërë, bravo, bravo Graj, së super më shkot Isu një, jena të uktu momentalisht O, qiti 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 Ron, ron, s'po mujtë me bojt O, a prit, prit, njore për bela tona Bela tona A, a, rosh Miro Rana, s'po mune t'mu quk Jo, a? A? Provo, provo, merë hardë Provo, që ashtu Qkapnja Tash, qërë cepelinja tje Provo Gjitu, gjitu Gjitu se ta futa në shpin Që ashtu Come on, come on Rana, s'po mundet Ja, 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 shuki piloti, shuki piloti Ku, ku e gjujtja tje e
Черный танк, а пессинур, дрифт ме танк. А спробуй ме кто? А спробуй ме цепелин, эй. А спробуй ме цепелин. Причупим би цепелин. А скал без награя тебе. Послуша. О, ротулове. Сейчас его ксы, ксы, миру. Он да, давай. Эрдю. Сейчас пехсай. Фу, шумир он тенка. Шумир он тенка. Не се ютубера, мамер мене сука, печички видео, мосра не ми бо шер, ре, нормально, мосра да не ми бо лайк, субскрайб, напорим шту, побоим халё, пак, че си фар дрифтаве. Шием. Ютубера, фан дерет шум че екшире чет видео. Не се дони ме па видео, нека лю мошу ме съешт, кликони кту. Не се дони ме на по суб, кликони на јонин прилогове. Унеду ме посају капелчичкио видео, прекини лайк, еле бонини шер. Шием.